Përkundër paralajmërimit se partitë politike janë afër arritjes së marrëveshjes për reformat në media, disa shoqata të gazetarëve nuk mendojnë ashtu. Sipas kryetarit të SHGM-s, Naser Selmani, partitë politike duhet të propozojnë zgjidhje për të gjitha çështjet e hapura dhe jo vetëm zgjidhje të pjesëshme. Sa e di, formati i bisedimeve ka qenë që partitë politike të merren vesh për të gjitha çështjet e hapura. Dhe ato marrëveshje të arrijen me konsenzus. Kjo nuk u arrit. Dhe mendoj se çdo përpjekje që me zgjidhje parciale të aktrohet para opinionit se po bisedohet dhe po zgjidhen çështjet lidhur me lirinë e medias në Maqedoni do të jenë të pasuksesshme. Dhe ne do jemi në mënyrë të vendosur kundër këtyre zgjidhjeve parciale. Përfaqësuesi i Këshillit për Etikë në Media, Teofil Blazhevski, nuk përjashtoi mundësinë e organizimit të protestave nëse partitë politike edhe më tej mbeten të shurdhra ndaj kërkesave të tyre. Jemi në koordinim tërë kohës rreth hapave tona. Nuk përjashtohet mundësia e organizimit të protestave ose lloje tjera publike për shpalosjen e kërkesave tona dhe për ngritjen e vetdijes publike, për nevojën e ndryshimeve dhe reformave në media. Sipas përfaqësuesve të pesë shoqatave, mënyra reklamimit të qeverisë është e papranueshme. Kërkohet përbërje re e Këshillit të Televizionit Publik dhe të Rregullatorit të Mediave, që do të ishin të pavarura nga partitë politike, ndëshkime dhe detyrime më të vogla për mediat private dhe institucione publike transparente. Siç informuan nga SHGM-ja, ata deri më tani janë takuar vetëm me kryetarin e LSDM-s Zoran Zaev, ndërsa liderët e tre partive tjera nuk kanë gjetur kohë për të biseduar për reformat në media. Para disa ditave, shefi kabinetit të kryetarit të Bashkimit Demokratik për Integrim, Artan Grubi dhe ministre e Shoqërisë Informatike, Marta Arsovska-Tomovska, paralajmëruan se partitë politike janë afër firmosjes së marrëveshjes për reformat në media.